se ka kan. Qa ta të voglat, ka zënë që ta të qa ta të voglat. Qa ta të voglat. Të tonë kujtuj që... Ka të tonë kujtuj që rasimi i komi lunë, atë rasimi minë zëngijet, bëgë i shkete. Ka të lule, ka të lule. Në për juve. E unë përdi që po gjitha, te që po thuti, po unë së mërë në se shpurë të që mërë është janit. Hop, hop! Hajde, tri lule njerës, këtë bashkë, vëllënet, falim dhe. Të tonë... Edo një janë bëllë, ha dhe loja fundit, pe amorme që të dojë përdole për lume dikën tjetër. Për shkak sa një të ne pasim shumë të vogël sot. Tino, tria, falim dirit. Bas që të lorë, dalë se jo... Edhe që të dojë për para, ko të hapë shgojnë gjithë që të për para. Anita, shto, pëso? Hop, hop, falim dirit shumë. Dhe tomë nga zema. Dhe ma të tek si vëndës, po atë e di lojtë sa u fëmë aja. Shumë i falderit dhe tomë nga zema. Anita, shumë e vogëli. E, atë që më nduf, para dy jof jom konë rang listë, në? Jom konë top në një sërë. Pratë svansish, në? Kom pos meq, edhe tani, më ka bo shpegën, my life. E shkrujta TikTok-it adin, unë e një dikant që e punon për TikTok, ma boj ki, dikush e ka pagujt një njërim për me ta bo ajnë vohë live shpehën. Palamenua. E për që ata në spudu mo me hinë live, a spudu mo me hinë rang listë, se më gjdoherë më bojnë shpehën. Gjdoherë që treta e. Një javë më bojnë shpehën. Pa me bo sen, asë si kumë shojt, asë sen, normal, pozitiv, veç më kam bo blok. E një që është të më kam bo mu, mi kam vidhë 16.000 euro i kumë posa, të mi kanë morë. Mi vidhën 3 akonta, i është ku mi kanë morë letat, i kanë zirë, mi kanë që u shtetë, një mi që probleme më kanë tolë. Valë. Unë e sorë, dalë ata kërinë për qëllim. Akonti jutë është komplet vetë? Ja, në? Më kanë morë akonti, mi kanë morë ketë. E kam gjotë atë asat, ata që i kanë hinje, kanë thirë poshën atje në Zvicër, e ka shu dikush dhe pore, unë e akum shu në amën tem, pore e modhe. Edhe e kanë zirë, ka kanë zirë, kanë thirë poshën atje në gjithë, e një mje që të dreshtë një logë e dorë. Edhe kur gjithë që ato ndodhe në. Përsa me bosh, shqitor shpiju në kopë, në rujtë zëtë i pëjtë, një shë që që i kina, e që me bo. Edhe me kje që që e di kush është, e di kush është, s'kam çfarë bëj. Po, ma kje që është, ku se din kush është. Me di, unë i kisha shku në shpit, e pse ti nuk e qënë bëthën edhe shkon të shpia vetë edhe ja hep tri buksat njerë. Pse e ka bo, pse të shtuju? Me ndofë mu që shtu unë e kisha mytëri. Odhëm gëmë, ti adin shka mund ishme bo, ta ka dojt ash. Ti mund ishme marë një avokat, edhe avokati ta merë apet dhe një zajtë. Da s'kanë su makëm, vaj du fadim të gejtë. E shkitu? Po ti menon që ti asë të gjimë dhe mali dekën i shverdini gjetë, i shverdini të ashtë dhe be shmajsh të asima vek, i shenke të asgjetë, i shverdini niks. Du vek, ja du vek se të, ja du ma things, vjesë ma, coins umvandë. Nja, di vore të asish zake i shverdini, shverdini niks, i mak niks. A mërë veshtë, me s'kom sen të jatë, shkë me shtë. A më shkëllë, s'mu në shkull me ta morë, da një gajtë. Valla. Ama nasa e kam dikan që mundet me ta marë. Anita, këta kur dojnë qatë dojnë mundet me bolë, s'ki qatë bërë së tesën e. Jo, jo, më thash, e kam dikan që e me kretë zajtën vida. E kam me avokata, e kam me kretë borën. Jo, avokat, një gjollë është, është heker. E di, e di, e di, po së mundet me bërë kërështë të kërgjish. A, je sigurët? Po. Ja? Valla, kjo është i furt, shqiptor është, 100% mune, ej, shtatë winat, ej, shtatë winat. Qysh për këtë këtë tanë ku në të fitu? Zi mund sa të jade e irë. Për të halët së da. Ta ketë me në dhjerët e një, ketë me në dhjerë e më ka pënua, ja shtaj korobi, mu që më ka lajmu në policimi, ka qëmë senet. Ajo ko me në dhjerë e më edhe mi ka qëmë senet, këtë polici. Së shqiptar, kurvë? Ishtë të mirë për dhe shqiptarë për lullë.
Ah, okay. Do të Menaxhir thonë jam, ekip post në shok? ju si shok menaxhir jam. Çka ka bë kurva, mi ka vjedh 6 konta, edhe mi ka vjedh 16 mijëra, edhe plus uhija ka dhënë lëzimit një akontamin e këtë ditë më kur kam folje, edhe në fund i kanë morrë i kanë çum zanat policia. Ai korope, korope. Ai lullëzimit, kjo është ajo mbrokët dhe unë njëra? Po, çaj po, me to. Oh, kjo katastrofa është, valla, me të kalim drejt. Kjo ka si, Po, njëri ma katastrofë si kjo lullëzimi, pa. unë kom kjo para një vjetë, po tash vikta, se këta kata ka dole këta në butën. E këta më nuhën mu tash ma zhjetë ti ka bim, po mu s'kam që mbojnë, pëse mu s'kam gjotë gjotë në më tëmë, e kam qitë banes, qitë të flej, të edhe vitet mi marrë ishtë të tesha, do është ishtë të tesha mu mi marrë, se të janë se më desë mu në marrë. Teshat edhe komën e tretë mu në me marrë. Tjetër se s'kam që amore mu anë hitë, ma se po marrë. Ej, dy lule, hajde, 7 vina ti ka, vullnet, falimderit. Doja fundi tani të hajtë të tukë. Ai pas që ta ka bo që shtu është e klaft. Gjula, unë mos me dosht një njërin, Bo, kam vjetër që të kam krejtë, ai, ma ka buaj qaj kropi, qaj shpiuni, qaj, se s'pëdu mja shohë familin, mos, se s'du me shohë nëmë shqiptarë, jam i betum, e për ata i ma ka bo. Dhe për të kam zi Shqipë që ajo konë menaxher jemi, ajo konë menaxher jemi, dhe ai, mi kanë vidhe kontat, mi kanë mos 16 mjërë një kontë, edhe në fund që shku më kanë lajmëru polici. A zemi të më kanë lajmëru më qitë haraqë, ata mi kanë lajmëru 4 mjërë, haraqë, unë e qëfë këmë dhonë, jenë hi më kanë thyja kontin, mi kanë morë ketë porët edhe që shtu e një Das ist krass. Also mit kannst du direkt ohne mit Dosch, muss mit Dosch die kann. Ohne Kurs ja kisch auf Schiff Seiten oder so, weißt du, wie ich meine? Ja, nita, po këta e shqiptor që e shqesin bëthën, o, burra, mërë veshti. Këta e shqiptor të poshtër, mësë mërë. Së që këta e si me thonë dikush, këta njerëzi kurva. A e shti njëri shpionë, vlo, shpionë. Në këmë bo menagjerë, së këmë ditë edhe më ka futë. Aba, ku, a është menagjerë që shtu, veç ty të ko menagjerë atyrat? Po, ka posë edhe tjera, po, mund ka që tjetër, kështë tash në komoni tjetër menagjera, i më pështinja dhe lukave dhe mazik, ta këtë ishi verranca, dëllëve gji, Na, edhe e të ti me mjëse. në dirat të këshirët, a po do një menager veç për TikTok? Jo. Por shkaj ki këtë menager, shkaj ki posë këtë menager veç për Po, TikTok? posë edhe, këta pisa boj, dhe në kështë më qojnë mu letra, më thirin, menagjera, më tojnë ashtu, për vidje, për reklama, që shkaj kërkuj, mo heqa, s'du me posë, me kërkan. O pëse se bon vetë, qëfar me në gjeri Unë e bëj veç vetë, ashtë veç vetë, se këtë jetë poshtër. Ajo më ka mytë, kam i 500 euro, dhe ne me ki këtu ashtu, ashtu më ka mytë. Ja, pa lidhje, valla pa lidhje. Ti nuk vynë me në gjeri. Hajtë se zotë i denar më së po marak. Valla, ti nuk vynë asë një menager asen. Ta jetë dhe njerëzi mashtrusa, nuk kënë njerëzi që ishë po i bëjmë e dikta, jemë kënë njerëzi mashtrusa shqiptor, që i lujnë me shqiptorë dhe që ato zë dhe të të ki shumë zemrën, që shme thonë, ti, du bës direkt ofën bënu i mëtë në kënë njënës. Weißt du, wie ich meine? Ti me një këtu një shok, ti me një ari ka zonë kreditin. Ka zonë e në që shë në rëgjë? Mështu në që na jemi shqiptarë, në du të me një besu një unë tjetërit. Oke, okay, ama pse me besu kanë... Du mos një alës e cimë fonda i dini? Po, që e të bëhe? Valoj se në që të i piva ja dytë gota raki... Më së falë që jem live, veç më së falë qëka. Hej, po ta vesh me tonë se ti ratonin, mi a bo një video, mi a bo për me... Mi a bo folosh ti ish, fëmi se dish. A kështë mujtë më t'i shu ty me bo, se toni s'pëm nga minuat, ose të retonin që mu shtu i rasimi për tjerë. Ajë që për t'i retonin, ja. Hajtë. Ajë që dhe ajë së sule mu sa këtë ditë. Asë mu s'pë ka nëjë nuhë ishë para ditë, po, mo ju. Po. Hajtë, kalë zëmë përshë. Anita, të dua shumë. Hajtë, në asë, në asë, Te shqiptori duhet mi besu, pa jo kon gabimi jam, unë tash e di krejt. Edhe këta këtë që konkurenca dhe lëvergji, për zotë i denoft, apet njerin e drejt zotë e runë, unë apet që më naltë ata jënë poshtë, përse bo marak. Më të kanin, hajtë. A që ka po vetaj, se më ka po më kërgjeqë, të nga bëfsh. Po, hajtë, të, më së më